Дион его няша. Семона вина и на кап мат, кто. Се андаре к шупа руру, но аз му дзир мя видео мя чу аз на фотографии, аз мя и цеп. Кафе лур мерет ме цакен, кто коте фунду и се ча бел ни зоте би. Ой, ри те моне се ти там мутине. Ри ту дай се до ндушо нежды там. Ре, ри те моне се нук я ка три вет к тури. Се бера мун до то табе штиет и там мутине, таш. Семона кап мат, кто. Дале чикти, дале бе чикти иди. Телефонит тип гандорди? Чапа бенди иди? Чапа усок дуриди? Për kush tu ati, për mua tu ati? Jo, unë këtyre po them që ti e njësh, mua më pëlqeni dhe muzika që ke berti. U je njësh. Thash këshu apo së thashu, ja hajtë mba që telefoni. Do vishë në darë kë shpiti. Ure, dale që këtu ti, vla. Ure, që atë kam berë në njërën ty. Ure, kam që 2017 unë që kam dalë këtu. E, me vajza flisni, kam që 2017. Që ta shi del këtu edhe thot do bej muzikun, për këta do bej muzikun. E, po unë që atë kam berë ty, vla, për kusht kam berë në jenë në gjenë ty që më zë dalë këtu të këta. Se ju do një të kjesh një apë jo. Duhet të kjesh i këta ka halë e pop liri. Si janë tërë gengë repista që shdo të besh tiri. E, po la në ruaj të do vishë shpizu të e që atë kam berë, vla. Në ke, ke marrë gjera tjetër për tjetër, vla. Radhë të parë unë shiko bluzën e kam zgjyrë. Radhë të dytë, s'jemi na jo loj kategorie nëse, po na pa plaku që të bëjmë gang gang edhe jam i parë, jam i dytë na vullimajin. Po hajde brama. A, po t'jek shumë mirë pëse. Dale qik t'i dale, po si kur t'i gjinjesht i ma, sa t'm kredhës qik aty brama. Ja t'm hysh dorë furkaqe pëse. Kusha me përgjësim? Hajde, hajde s'të bëgja pa, hajde s'të apostojmë.